Afro pak. Shikojeni pak këtë. 1 për 3. Një ditë për 3 muaj. Oferta jonë ekskluzive është që stafi Creative Production paraqitet në biznesin tuaj një ditë dhe realizon xhirime që ju mund të shfrytëzoni për 3 muaj marketing për rrjetet tuaja sociale. Si funksionon? Ju përgatisin sa më shumë produkte, situata pune apo shërbime dhe ne i kthejmë ato në përmbajtje vizuale që tërheq audiencën tuaj, duke ju siguruar kështu sa më shumë klientel. Pra, ideja është na shfrytëzoni sa më shumë atë ditë. Një shembull konkret. Klinika dentare T4 Dent na ftoi në ambientet e saj për një ditë xhirimi. Rezultati: 10 video promocionale, tre për të cilave të përshtatshme edhe për transmetim televiziv, si dhe 100 foto të edituara profesionalisht, gati për përdorim. I'm saying like bing, bop, boom, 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 bop, bam. Pas 3 muajsh, nëse jeni të kënaqur, thërrisni sërish ekipin tonë. Ne jemi këtu për t'ju ndihmuar të dalloheni. Çfarë prisni? Forconi prezencën tuaj online dhe tërhiqni sa më shumë klientel me një ditë të vetme xhirimi.